Liga e kombeve përfundoi duke përcaktuar edhe verdiktet e fundit me 4 skuadra që në qershor do diskutojnë Final Four, por edhe ekipet që ndryshojnë ligë. Megjithatë, të gjitha ekipet po bëhen gati për të përballur në një tjetër kompeticion të rëndësishëm, kualifikueset e kampionatit evropian 2024. Shqipëria është edhe zyrtarisht në vazon e tretë për shortin e kualifikuesve të Euro 2024. UEFA ka publikuar të dhëna dhe detajet e shortit që do të hidhet të dielën e 9 tetorit në mesditë në Frankfurt. Dështimin e ligën e kombeve ka bërë që Shqipëria të humbas shansin për të qenë e pozicionuar në vazon e dytë të shortit që do të thoshte se në tetor do të kishim një rival më të fortë, por tashmë në pozicionimin në vazon 3, ata më të fortë do të jenë të paktën 2. UEFA bën me dije se në shortin e kualifikuesve për Europianin e 2024-s do të jenë të pranishme 53 skuadra, të cilat do të ndahen në 7 grupe, me nga 5 skuadra dhe 3 grupe me nga 6 skuadra. Rusia është e përjashtuar pas agresionit në Ukrainë. Dy skuadra që renditen të parat në secilin prej 10 grupeve kualifikohen direkt për në fazën finale. Gjermania si organizatore po ashtu është automatikisht e kualifikuar, ndërsa tre vendet e mbetura nga 24 skuadrat pjesëmarrëse do të përcaktohen nëpërmjet fazës play-off. Shqipëria që ka si objektiv kryesor kualifikimin për në kampionatin evropian, pasi humbi shansin nga Liga e Kombeve të vetme mundësi ka që në grupin e saj kualifikues të renditet në një nga dy vendet e para. Ndeshjet e para të fushatës kualifikuese të Euro 2024 do të luhen në mars të vitit të ardhshëm.